Dërmarja ushqyes kanalizimeve Durrës kërkon mirëkuptimin e qytetarëve pasi po kryen punime në disa akse rrugore me qëllim që t'i paraprirë sezonin të shirave. Nga ana e UKD-s po pastrohet kanali kryesor i ujërave të shiut me një seksion 2 metër i ndërtuar në vitin 1939, i cili bën të mundur grumbullimin dhe largimin e ujërave të shiut përgjatë segmenteve rrugore, Kasem Durrësi, Hafiz Podgorica, Egnatia dhe shkarkimin pranë shëtitores Taulantia. Aktualisht, UKD po punon në rrugën Egnatia. Për këtë arsye, i kërkohet drejtuesve të automjeteve të evitojnë këtë segment rrugor deri në përfundim të punimeve.